Ah, Johnny, a nuk është e mrekullueshme sa bukur kërcejmë bashk. Janë qizmet, unë zakonisht nuk kërcej rrep. Johnny, ringer, shmec. Ti thënë që kërcej edhe këtë katërsh. E pa, unë nuk mund të dalë asnjëherë me dikon që shtrimëron të vërtetë në internet. Lëm të mirë. Oh, lëri këto, ti mendon vërtet se matja luan piano, apo jo, eh?